countries, are they a friend of the Albanian people when they refuse to take the status of war from World War II off the books, like they're still in war with the Albanian people? And what about Turkey Erdogan? He goes to visit Saudi Arabia, and he goes to the office, and he sees Skanderbeg's picture on the wall. He says, take that traitor down, Skanderbeg. And Berisha did it. Mikita zonja dhe zotëri, mirë se erdhët në takimin e Lidhjes Qytetare-Amerikane, një takim i cili është organizuar pikërisht nga Liga Shqiptaro-Amerikane, me qëllimin që të përcaktohen, të drejtohen, por njëkohësisht të njoftohen të gjithë qytetarët e Kosovës në lidhje me aktivitetet dhe rolin që Liga Shqiptare-Amerikane është duke luajtur sot dhe ka luajtur edhe në të kaluarën për të lobuar për rolin dhe ngritjen e imazhit të shqiptarëve, por njëkohësisht edhe për të promovuar popullin e Kosovës. Pa humbur kohë fare, po ja jap fjalën zonjës Fatbardha Basha Sheholli, e cila është përfaqësuese e Ligës Shqiptaro-Amerikane këtu në Kosovë. Zonja Basha, fjala për ju. Mirëseardhje. Së pari dua të ju përshëndes të gjithë ju të pranishëm që keni ndarë kohën e juaj për të qenë prezent në këtë videokonferencë. Qëllimi i kësaj mbledhje është që së bashku të ndjekim në këtë videokonferencë ish kongresmenin Josef Diogardi, si dhe për të parë kontributin e tij përgjatë viteve në promovimin dhe imazhin e shqiptarëve si dhe lobimin. Më lejoni të ju them se Liga Qytetare Shqiptaro-Amerikane është lobi i vetëm jo partizan, vullnetar i regjistruar në Washington DC, që përfason shqetësime të më shumë se 750.000 shqiptarëve amerikanë për gjendjen e 7 milion shqiptarëve që jetojnë krah për krah në Ballkan, në Shqipëri, Kosovë, Malizi, Maqedoni, lugina e Prishtinës, si dhe Qarmëria. Lidhja Qytetare u themelua nga ish kongresmeni Josef Diogardi në vitin 1989, me njëherë pasi ai u largua nga dhoma përfaqësuesve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe një grup i vogël shqiptar-amerikanësh në përgjigje të krizës së shkaktuar në Ballkan. Për Ligën Shqiptaro-Amerikane, mbështetje dhe kontribut i arzakonshëm kanë dhënë me mira bashkëdhetar në Shtetet e Bashkuara dhe jashtë saj me njohuri dhe ekspertizën e tyre në zhvillimin e programit të Ligës Shqiptare-Amerikane. And I love the confidence that Skanderbeg had when he said, "Trimi mirë me shok shumë." Gjo është kongresmeni i parë dhe i vetëm republikan që qysh në vitet e 80-ta kishte lëbu fuqishëm administratën e atërshme për t'i dhënë medalje të nderit, medalja më e madhe që e presidentit të Bashkuara, ushtarakëve të rënë në luftë me prejardhje afrikano-amerikane. Dhe te komuniteti afrikano-amerikan në gjithë Shtetet Bashkuara gëzon një reputacion të hatashëm, sepse me qenë i bardhë dhe me qenë republikan të 80-tat, edhe me lobu për një afrikan-amerikan me marrë medalje deri nga presidenti i Shteteve Bashkuara, nuk ka qenë as e lehtë, as e kuptueshme me sa në atë kohë. Mirë po, unë mendoj se ky njeri është njeri që ka thyer shumë tabu. Njeri që jo vetëm i ka thyer ato në Shtetet Bashkuara, por veçanërisht për neve shqiptarët këtu në Kosovë, po edhe ata në Shqipëri, edhe ata në Maqedoni, edhe ata në Malizi. Nuk ka çështje që ndërlidhet me përkrajnë amerikane kundrejt krejt neve në Ballkan, si shqiptar, që përfundimisht në rrënjët e veta nuk kërkojmë në DioGuardi. Unë vjen keq që na jetojmë në një shoqëni ku vlerat e miqve tanë të vërtet, jo vetëm që si njohim e si dim, po as si respektojmë së duhet. Fatkeqësia jonë e madhe kombëtare do thoya është se asete kombëtare që i kemi pasë, që vazhdojmë të kemi sot kësaj dite si John Shirley edhe njerëz tjerë që ka kontribuar kaq shumë. In the eye, as we did in Bosnia, and say, get every one of those VJ troops out of Kosovo. And if you don't do it, we're going to take some action. Now, what action? We're going to bomb, action? right? What are we doing? Physical force. Yeah, but wait a minute. I'm not suggesting we shouldn't. I want to know what action you just said before, the arguments you made before, the same arguments that I heard, I was on a panel with Bob Torricelli and Senator McCain back in 1992 or 3 or 4 in the McLaughlin show, and they were saying the same thing. But we did something, didn't we? We waited 3 years. Sooner or later, we got the resolve, motif, and we said something has to be done. No, why is this any different? Well, no, it is different because, no, it's not different. I just want to know what you suggest, because back then, when I was in your position, I was suggesting we bomb Belgrade.
I was suggesting that we send American pilots in and blow up all the bridges on the Drina. I was suggesting we take out his oil supplies. I was suggesting very specific action. And isn't it interesting that we didn't have to go that far to begin the solution in Bosnia? Isn't it interesting that about 200,000 people were killed in the meantime by the time they did it? Yes. And that's going to happen in Kosovo. That's why I want to know what you're suggesting now. What we have to do right now is to enforce international law. We have war criminals in Belgrade. We're dealing with one right now. I said that article before. I have a copy of it right here. Here it is. It was in the Gannett papers on Sunday. There's Slobodan Milosevic, side by side Mr. Karadzic, who's now got a book coming out pointing the finger at him for all these atrocities in Bosnia. Why aren't we picking him up? Because the French, he's in the French quarter and the French let him walk around, that's why. It seems to me that we've got a double standard here. If we're going to be the great United States of America, standing up for oppressed people, and I believe we can do that without sending military all over the world, let's pick up the war criminals in Belgrade. We know who they are. We know where they are. And number two, let's tell Mr. Milosevic, get every troop out of there. You know why? It's not because we want him to, because we like it. He is now on the brink of creating a Balkan war. You have a strong friend now in President Biden. His son Bo was in the army and actually was in the army in Kosovo for a while. And there's now a monument to Bo Biden, his son, in Kosovo. And don't forget how strong Senator Biden was in the past when he was meeting with Milosevic during the Bosnian War. And he just couldn't take the fact of what was going on. So many people were being killed, over 200,000. He got up and he walked out of the meeting, says, I cannot stay here with a war criminal and someone who's committing genocide. And he walked out of the room. U podršci albanskom separatizmu i terorizmu na Kosovu i Metohiji posebno se angažovala albanska emigracija u zemljama Zapadne Europe i SAD. U Americi je 86. godine još osnovano Albansko-američka civilna liga pod predsjedništvom uticajnog kongresmena Josefa Diogardija, čiji je zadatak bio da aktivno lobira na Capitol Hillu za zahteve i ciljeve kosovskih Albanaca. Aktivnim lobiranjem Liga je otvorila put kosovsko-metohijskim separatistima za zvanične kontakte u Američkom senatu i kongresu. U svakom slučaju, Albansko-američka civilna liga je u mnogome doprinela sistematskom širenju antisrpskog raspoloženja i satanizaciji srpskog naroda u američkoj javnosti. And that was the beginning of the end of Slobodan Milosevic. I did the rest because I had Milosevic all over the TV in New York, CNN, Fox TV, CBS, always talking against Milosevic like he was the second Hitler. And that's why in his last days at The Hague, and he died right afterwards, he didn't take his heart medicine, he knew he was going to be convicted, he wanted to die as a hero, so he died in jail. Përshëndetje, unë jam Amir Tosuni, vi nga Lëkina Preshevës, edhe ne të Lukinës e kemi problemin kryesore dhe problemin kryesore tash si kur, dhe çka mundet të bëjnë administrata amerikane për bashkaqitjen e Lukinës në territorin e Republikës Kosovës. Voice for the Albanian people, all the Albanian people, not just for Kosovo. Pra ju e dini që ne jemi një zërë pamvarur për gjithë popullin shqiptar, jo vetëm për Kosovë. Ne duhet të jemi absolutisht të kujdesshëm se ne kemi një qeveri të re dhe u duhet të Mr. President të dëgjojë se çfarë do thojnë vetëm. And I hope they contact me. So far, nobody has contacted me. Dhe në tani nuk më posni në një kontakt nga qeveria. You don't have a government yet. Faktikisht do të kemi qeveri të re akoma apo jo? Shkollës fillore pa ekonomicë në Prishtinë. Fillimisht dëshiroj t'ju falenderoj për gjithë atë çfarë keni bërë për ne si popull. Pyetja ime është
me gjithë kontributin tuaj që e keni dhënë për popullin tonë, çfarë mendoni që tani, si kemi arritna, a i kemi arrit pritshmëritë tuaja pas intervenimit tuaj vendimës që i kemi bërë popullit tonë? Ku gjendemi tani? Very good question, and my personal opinion is that Është një pyetje shumë you're only halfway. personale është që vetëm duhet të kemi të rritë. Halfway. Jemi në Kosovo gjysmë has të a long way to go now. Kosova Number ka one, një rrugë të gjatë we më gotta parë. get NATO into Kosovo. Duhet të vendosim NATO në Need the Kosovë. presence of the United States of America with its army, just like Bonsfield. Don't forget, Shirley and I took Bonsfield to Kosovo, Shirley kemi vendosur Bonsfield në Kosovë, një prezencë e and the tillë. Turks wanted to take it away, and we told Congressman, the chairman of Armed Services, and Senator McCain, no, you cannot give Bonsfield to the Turks. It has to be America. Nuk mundë me instead. apo stilin e njësitës turk. Ushtarë amerikanë duhet të kemi në Kosovë. And number three, Kosovo has to be admitted to the European Union, EU. Why? Kosovo's in Europe, it's not in Washington. We do everything we can in Washington. But Kosovo and the Albanian people are in Europe, and they have big respect already. Switzerland, starting the new lobby in Switzerland for the Albanians specific. And already we have 20 members of the Parliament of Switzerland in a caucus, like a lobby for Kosovo. Duhet të kemi parasysh që Kosova dhe populli shqiptar është në Evropë dhe një aspirat kryesore për ne duhet të jetë integrimi në shoqatat evropiane, siç është Bashkimi Evropian. Ne vetë se kemi krijuar një shoqat të lobingit në Zvicër, do të thonë shoqata shqiptaro-zvicerane që po lobojnë për interesat e Kosovës në mënyrë që Kosova të jetë pjesë e integruar e Evropës. Ne duhet ta kemi parasysh që Kosova është në Evropë, nuk është në Washington. Ne mund të bëjmë çfarë mund të bëjmë nga kjo anë, mirëpo është ky kontinent ai ku është ardhmja jonë. Hi. First, I want to thank you and your wife for all what you have done for Albanian people in the region. And second, I have a different question, not related to what we have discussed now, but what you have mentioned before about when we are going to see the movie of Gjate Castrioti being produced in Hollywood, because I think it's very important for the people and the world to understand that part of the history. Thank you. Yes. You want to translate that question into Albanian? Pra, pyetja e zotërisë ishte se kur do të prodhohet një film për historinë e Gjate Castriotit në Hollywood, kur do të zhvillohet një film që ka më punë për formën e hiti që i tregon botës se kush jemi ne dhe kush ishte ai. That's a project that I started 10 years ago. I had to raise the money from the board of the Albanian American Civic League because the board, like me, and like you, knows how powerful that story is to tell the real history of the Albanian people. And it is getting close. Pra, kjo aventurë ka filluar për atikull 10 vjetre. Ne kemi tentuar që ne dhe bordi ekzekutiv i shoqatës civile shqiptare-amerikane kemi krijuar fondacionin në mënyrë që të arrijmë të krijojmë një film të tillë. Është shumë e rëndësishme që bota të shenë çfarë ngjarje dhe çfarë historie e fuqishme është ajo. Është në përfundim, është afër, nuk ka vjen. It's getting close, and we hired the best people in Hollywood in order to make this a reality. And right now, after 10 years, Netflix likes the script so much, they told us that it has a good chance, but then the virus came, and everything got shut down in Hollywood, and there was no productions. We hope it's going to go back on in a few months. Most keep free, Joe and Shirley, Washington. Thank you very much.